Pas disa ditëve nga dashuria me Vivien, e cila së fundi doli nga shtëpia më e famshme në Kosovë, Getinjo si duket po përballet me disa probleme shëndetësore. Ka qenë vetë reperi që ka zbuluar se ka probleme me shëndetin duke publikuar një foto i shtrirë në spital. Një grip i keq i shtu sill, po të lodhë këtë tepër, ka shkruar Geti në Instagram.